kërkoj ndjes publike zonjës ekonomit, lutëm, dhe pastaj fillon të ndërhyjë nga vendi atje, se është e turpshme ajo që ke bërë, është shumë e turpshme ajo që ke bërë, kurse, duan, mjetit, mondin dhe tritanin kisha për balë, më kujtua skena e skifterve, dhe natyrisht, qatë them, të them, edhe me lezet po deshe, qatë them, që jeni përfshirë në një teatr ku i herë me lullin, i herë me bashën, nuk dini nga të shkoni, nuk dini qatë bëni, dhe, bënjat e sjellje, dhe për më tepër, duke etiketuar deputetët, njëri thot miza, tjetëri thot, bëni burra, nëse përballeni me gardë, më shkoni në darje, t'i kërkoni ndjes, na falj, se është çështje politike, as me deputetët mos e bëni atë, edhe qyrbja, dhe e një drejtësin me e në qyrbën. Zoti Shalë, qyrbën përfundoni. Selfet, i geni festa me ta, lërë një teatrin politik, dhe nëse donit bëni opozit, keni boll gjëra me cilat mund të merreni. Faleminderit. Zoti Bardhi, keni kërkuar fjalën për replikë. Dashur bashkëqytetar, në fakt ka borxh të treguar, të patreguar, të fshehtë, jo të fshehtë, po ka dhe pasuri të treguara, ka dhe pasuri jo të treguara. Kur gjoni parafolsin që të flasë për mirëqenje, do duhet ta mirë kuptoni, sepse niset nga mirëqenja e familjes ti. Parafolsi është i vetmi që me pag 1000 euro në muaj ai dhe 700 euro pag bashortja, ka 7 fishuar pasurin në 10 vitet e fundit. Dhe kur niset që ju thot ju që është rrit mirëqenja, është rrit buxheti e me rall, mirë kuptojeni se vetëm të deklaruarën e ka 7 fishuar, ndërkohë i kujtoj kolegut që ti kanë gjetur edhe 1.8 milion euro që i ke të fsheta në emër të tretve, dhe bëu gati, mos u shqetëso për selfiet me qyrben, bëu gati, shkosh ti bësh një vizitë si banor në të njëjtën qeli. Faleminderit. Zoti Shalci, ju lutem, replik, nuk mund ketë, për çfarë e kërkoni fjalën? Për procedur. Një mëngjes flamuri më ngatëroi me gazin. Në fakt. Ndërkohë, tani gazi më ngatëron me flamurin. Gaz. Të thash, do burni kjo çështje. Nëse ke këllqe, që s'ke. Shko dhe bëj kallëzim. Ju lutem jo nga vendi. Unë nuk jam si disa prej jush lëngëraq politik. Që këte i akuzoni, këte i thoni e bëra për politik. Unë nuk jam nga ata që pi kafe me oligarkët dhe kanë frikë të them që pi kafe me një biznesmen. Si që bëni ju, që në darje shkoni i kërkoni ndjes, na e do politika, si ju, si ty, si flamuri, si burra, që ofse jeni burra, që nuk jeni, se nuk do bëni të sjellje edhe me gardistët, edhe me kolegët, edhe me cilin do t'i dali për para, që një burra shkoni, bëni kallëzim, dhe o jeni me spakun, o jeni me ato që akuzojnë spakun si organizatë kriminale. Sjarojni këte me vetën tuj. Dakord? Këtë sjaroni. Sot në prerin e njërit, nesër në prerin e tjetrit, pas nesër në prerin e tjetrit, bëoni burra dhe ato meraqet që keni për të bërë deputet. Merrni një vendim kurajoz. Se e di pse e bëni,
për mbijetesë politike. Po çe doni mbijetesë politike ku pështyni mbi veten tuaj. Dakor, merrni kurajon, kalzoni, depozitoni, po keni dhe shembujt se ç'ndodh me kallëzime të rëma. Kaq kisha për të thënë. Zonja Tabaku ka kërkuar fjalën për replikë.